që tu me qytetin e dashur për të gjithë shqiptarët, kudo ku jetojnë, në Vlorë. Shqipëria pa varfëri dhe mjerim mbetet një ëndër për të realizuar, sepse 1/3 e shqiptarëve jeton në nivelin e minimumit jetik, jeton me listat pa fund me borxhe për të siguruar edhe bukën e gojës për fëmijët. Shqipëria e një zhvillimi të qëndrueshëm ekonomik mbetet një ëndër për të realizuar, sepse dëgjuam edhe para dy ditësh përfaqësuesit e Fondit Monetar Ndërkombëtar që paralajmëruan krizën ku po e fut vendin papësia e qeverisë Berisha për të marrë masat e dhura dhe për të diskutuar dhe miratuar bashkë me opozitën një plan anti-kriz. Shqipëria e një shëndetësie që shëron mbetet ende një ëndër për të realizuar, sepse për fat keq shpesh shëndetësia të sëmurë në vendin tonë, dhe për fat keq ne kemi një kryeministër mjek që e ka lënë krejt pas dore shëndetësinë, a thuaj se nuk ka asnjë lidhje me këtë profesion kaq fisnik dhe human. Shqipëria e respektimit të ligjit dhe respektimit të kushtetutës mbetet një ëndër për të realizuar, sepse për fat keq çdo shqiptar vuan mungesën e zbatimit të ligjit, dhe për fat të keq ne e dim shumë mirë se pas zbatimin e ligjit njësoj për të gjithë, që nga presidenti e kryeministri të qytetari më i thjeshtë, nuk mund të ketë demokraci, nuk mund të ketë siguri, nuk mund të ketë zhvillim ekonomik, nuk mund të ketë fitore ndaj varfërisë.